A mund të shkojë Shqipëria në Europë me këtë qeverisë të president? Po duket e bëra të qartë. Kjo qeveri ka bërë çdo gjë për ta bllokuar o zotrin. O zotrin. Kjo qeveri ka bërë çdo gjë për të bllokuar të ardhen europianët Shqipërisë tani. Kjo qeveri ka ditur kushtet me kohë. Ne i kemi thënë me kohë. Kemi vite që i themi. Edhe ata njerëzit serioz në Europë kanë vite që i thonë. Tani lëshohet edhe në një komunikat, kështu që jo po këtu, jo pa ty, këta janë oportunizma. Të gjithë e dinë që ato nuk hapen. Që ta mbaroj të pyetjen, do të thotë të gjithë që nuk hapen. Teza juaj e referendumit që duhet ketë në zgjedhjet e 25 pritë vetëm dy palë, pra opozit të bashkuar në një listë dhe majorancë të bashkuar në një listë? Zotri, unë nuk hy në këto çështje. Se duhet prishet referendumin, nëse ka disa palë. Fal. Atëherë nuk mund ta quajmë referendum, do quajmë zgjedhje. Zotri, mi ky është mendimi juaj. Këto do të ishin zgjedhje? A ka mundësi të them diçka? Po. Këto do të ishin zgjedhje nëse do zhvilloheshin sikudo. Siç i zhvilloi Maqedonia, siç i kanë zhvilluar vendet tjera.